Mi mbrëma po të ishin lajpë të orës 20 javë për fillim kryetituit. 8 pjestarë të forcës së sigurisë të Kosovës nga radhët e pakicës sërbe kanë ofruar dorëheqje, kërkesa zyrtare e bënë në Gjilan, si pasurë është pasoj presionit madhë që po bët nga Beogradi. 25.000 franga që umblodhën për të paguar dënimin e FIFA-s ndaj lojtarëve Granit Xhaka, Gjerdan Shaqiri e Stefan Lichtsteiner u ndanë për bamirësi, ato i u ndanë 3 fëmijëve që u nevojitën shërim jashtë vendit. Lidhja demokratike e Kosovës dhe vetëvendosje nuk po e pranojnë presidentin Hashim Thaçi që duhet të heqë dialogun me Serbinë, madje kundërshtuan edhe ofertën e tij për të qenë pjesë e një ekipi të unitetit, derisa paralajmëruan edhe protesta. Sot janë bërë 28 vjetë që kur u miratua deklarata pavarësisë së Kosovës në Kaçanik, disa nga 114 delegatët e atëhershëm të kuvendit u pritën sot nga drejtuesit aktual të shtetit derisa u premtua një status i veçantë për ta. Komuna Ferizajit ka në plan që t'i bashkojë dy pjesët e qytetit që i ndan Hekurudha. Atje pritet të ndërtohet një nën kalim dhe një rreth rrotullim. Projekti po mirë pritet nga banorët, ndërsa do të kushtojë 6 milionë euro. Çünkü ben onu beceremem. Osmanlı'dan bizlere yaptıklarının intikamını almak, yeniden yaşamak ister misin? Art Motion, tjetër nivel. Shqiptarët në numër të madh u mobilizuan dhe për 24 orë i mblodhën 25.000 franga për të mbuluar gjobën që FIFA u shqiptoi Granit Xhakës dhe Gjerdan Shaqirit për futbollistët që u ndëshkuan për kremtimin me rikrimin e Shqiponjës, parat i destinuan për shërimin e tre personave me sëmundje të rënda në Kosovë, Shqipëri e Maqedoni. Përgjegjësinë e menaxhimit të përzgjedhjes së përfituesve e mori televizioni Klan Kosova. Ndërjeta, jata dhe rasti super. Këtë gol nuk e kishte parë momentin kur Granit Xhaka shënoi ata. Kjo pas hedoni ndodhi në spital për dializ, si pasoj e telasheve me veshka. Por, kur të hënën ju tregua, i pëlqej e i dha emocion 16 vjeçar nga tërpeza e Malishevës. Veç emocionit ky gol, por edhe ai Gjerdan Shaqirit që në emër të Zvicrës që shënuan Serbisë, me 22 qershorë në Rusi mund t'ja shpëtojnë edhe jetën e Donit. Edhe Graniti edhe Gjerdani nuk kanë pas idenë kur kanë bërë shqiponjen në Rusi që ky akt, më thonë, mund t'jetë akt shpëtues për jetën e idealit. Shaqiri e Xhaka kishin festuar golat e tyre duke bërë shqiponjen. Për këtë gjestë ata u dënuan me nga 10.000 franga. Shqiptarë gjithandej botës u mobilizuan për të mbledhur paran, në mënyrë që dy lojtarëve me prejardhjen nga Kosova t'u paguajnë shumën që i ndëshkoi FIFA. Një kësi aksioni me emrin Mos keni frikë nga Shqiponia organizua edhe në Shqipëri, me që rast u mbledhë 25.000 franga. Por dy djemt nuk planuan të marrin këto para për të paguar gjobën. Ata përmes familjarëve të tyre, Xhaka e Shaqiri, vendosën t'i japin ato për bamirësi, duke u andar tre fëmijëve në nevojë. Një në Shqipëri, një në Maqedoni dhe tjetëri në Kosovë. E doni po që kishtë nevoj për këtë donacion. Së për në kërkoj rrë, dhe që në me një ndim të se odo të manë e s'kam kërkoj. Jam nevoj li më një mund se s'kam të manë me ndim të se odo kërgjë, së rrështë një është. Sa fëmi i kje dhe që sa? Që këtë jolli e dy qika, një grogu i grogu e kam paralizone. Zgjedhja për fituesit e donacionit në Kosovë ju besua Klan Kosovës për shkak se televizioni ka raportuar për shumë rastet e fëmijëve që ka nevojë për shërim jashtë vendit. Drejtuesit e medjes u kërkuan mjekëve në ÇKUK të gjejnë dikë që mund të përfitojnë në mënyrë urgjente nga ky donacion. Doktorët që morën përsipër këtë detyrë nuk e patën lehtë, duke ditur se ka shumë fëmijë në nevojë. Me këtë intervenim kirurgjik që do të bëhet transplantimi i veshkës të ky pacient, këtë do të kthehet në kushtet normale të jetës. Kurse me këtë sasi të parave, ne nuk do të mund bënim ndonjë mrekulli të disa pacientëve të cilët do të duhem një shumë e madhe parave. Edhe doktoresha që po kujdeset çdo ditë për shëndetin e Donit, thotë se donacioni prej 8.300 frangave mund t'ia ndryshojë atij jetën për të mirë. Kjo është në atë stadin terminal, do thotë na i themi stadin përfundimtar, ku dializa preferohet deri në atë moment kur gjendet një donacion për transplant veshkës për me mujtë me realizu ose me vazhdu jetën ma normali fëmijë. Ky donacion për drejtorin e ŞSKUK-s Basri Sejdiu ka dhe një simbolik tjetër. Ka ishte një përzgjedhje nga një komision mjekësor, do të jetë një ndihmë mjaft e madhe për atë fëmijë që do të gjejë në trajtim jashtë institucioneve ku nuk trajtohet. Do të është ndihmës për fëmijën, mirë po ka edhe një simbolik të vetën sepse janë të përzgjedhur tre fëmijë, domthonë që do të ndihmojnë në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni.
Edoni pritet që pas përfundimit të procedurave të dërguhet për transplant të veshkës në Shqipëri, pasi një operacion i tillë nuk mund të bëhet në Kosovë. Kur jemi tek paratë, qeveria, në qeveri në fakt nuk ka dilema se cili ministër e merre dhe cili jo pagën me rritje të fundit, por një gjë u qartësua sa i përket ministrit të Forcës së Sigurisë së Kosovës, e cila përmes një njoftimi për media ka konfirmuar se kreu i saj Rustem Berisha nuk do ta refuzojë rritjen. Vetë është bërë me dije se ka ndodhur një moskomunikim zyrtar midis kësaj ministrie dhe asaj të financave dhe për pasojë nuk është proceduar rritja retroaktive e pagave parapar nga qeveria. Por nuk janë pagat telashe me të cilat po përballen tet pjesëtar të SRB të FSK-s, ata sot u ankuan tek drejtuesi më të lartë të këtij dikasteri sepse po detyrohen që të largohen për shkak të kërcënimeve nga bashkëkombësit e tyre. Nuk dihet nëse janë në mesin e këtyre pjesëtarëve SRB të FSK-s që u betuan një vit më parë. Por të hënën, tet bashkëkombës të tyre kërkuan ta braktisin Forcën e Sigurisë së Kosovës. Ata janë antarë të brigadës të ndërhyrjes së shpejt në Gjilan. Kërkesa zyrtare për dorëheqje, si pas FSK-s, është pasoje presionit të madh që po u bëhet pjesëtarve serb të saj nga Beogradi, por edhe nga bashkëkombësit e tyre brenda Kosovës. Duke filluar nga ndalimi i pjesëtarëve të Forcës së Sigurisë së Kosovës gjatë udhëtimeve në territorin e Serbisë, ndalimi dhe morja në pyetje e pjesëtarëve të familjes së tyre, pastaj dëmtimi dhe presioni në familjet e tyre këtu në fshatrat ku banojnë. Shteti i Kosovës tentoi të bindë këta 8 serb të mos e lënë forcën. Për këtë, zyrtarë të lartë të ministrisë shkuan në Gjilan për të biseduar me ta. Gjatë diskutimit me këta, kanë ardhur deri tek një përfundim që këta të rishqyrtojnë këtë kërkesën e këtyne, të mendojnë një herë edhe disa ditë se a do të qëndrojnë prapa kësaj kërkese. Për këtë zhvillim janë njoftuar edhe misionet e huaja në Kosovë, të cilat kanë mbështetur fuqishëm integrimin e pakicave në FSK. Madje, ambasadori amerikan Greg Delovi kishte marrë pjesë në ceremoninë e diplomimit të 43 malazezve dhe 57 serbëve, korrikun e vitit të kaluar. E atë ditë, disa nga këta të fundit patën thënë se nuk e kishin lehtë të bëhen pjesë e FSK-s, pasi ishin të paragjykuar dhe nuk ishin përkrahur nga bashkëkombësit e tyre. Paj, disa mirë, disa jo, por kryesorja të gjithë po mësohen me këtë fakt. Shpresoj të bëhet më mirë. Presidenti i Serbisë që publikisht kishte kundërshtuar pjesëmarrjen e serbëve në FSK, edhe sot u mor me Kosovën, madje Aleksandar Vučić edhe para komisionerit evropian për zgjerim kërcënoi se nuk heq dorë nga Kosova. Por Johannes Hahn ja kujtoi se në rrugën e integrimeve Serbia ka patjera obligime për të kryer. E zbuti fjalorin kur e priti në Beograd komisionarin për zgjerim Johannes Hahn. Madje, presidenti sërb Aleksandar Vučić u tregua aq pa që dashës sa i tha përfaqësuesit të lartë të Bruxellit se kujdeset edhe për të ardhmen e shqiptarëve të Kosovës. Është me rëndësi më të madhe si presidenti i Republikës së Serbisë. E kjo është që të ruajmë paqen raport me Prishtinën, të bisedojmë edhe 3 herë në ditë nëse është nevojë që të ruajmë secilin jetë dhe të ardhmen e secilit banor të Kosovës, pavarësisht nëse është serb apo shqiptar. Shefi i shtetit sërb deklaroi se nuk i kritikon të tjerët para evropianëve. Por këtë virtyt që tha se e ka, e shkeli pas vetëm 10 sekundave kur fajsoj Prishtinën zyrtare se nuk po dëshiron të arrijet kompromisi. E sa ma shumë që e zgjaste deklaratën, a i humbte butësinë e fjalorit me të cilën e nisi. Ne do të investojmë gjithçka që të arrijet kompromisi, por natyrisht, siç kam thënë shumë herë, Serbia nuk do të arrijë ta përul dhe Serbia askush nuk do të mund ta gjynjëzoj, pavarësisht se dikush mendon se është e mundur. Ndërkaq Han nuk foli shumë rreth dialogut të Serbisë e Kosovës për normalizim të raporteve në mes dy vendeve. Ne diskutuam edhe për Kosovën, por në personalisht do të përmbahem të flas rreth kësaj, pasi që të gjithë po përmendin dhe është shumë e qartë që është çështje, por nuk është gjithçka që është esenciale për zhvillimin e Serbisë drejt perspektivës së saj evropiane. Ka edhe shumë elemente të tjera që do të thosha se janë njësoj të rëndësishme e që duhet të adresohen. Han takoi edhe kryeministrin e Serbisë Ana Brnabić, komisioneri për zgjerim, pas nënshkrimit të marrëveshjes për zbatimin e programit IPA për Serbinë, theksoi se përparimin e sundimin e ligjit vendos për shpejtësinë e antarësimit të këtij vendi në Bashkimin Evropian.
Me Kosovën u morë edhe drejtori i zyrës përkatëse qeverinë Serbisë Marko Gjurić, ai reagoi shefit të delegacionit Kosovës për dialogun teknik në Bruksel Avni Arifi duke përsëritur se nuk është njëri kompetent për të dhënë ose marrë diçka veç në rreth territor. Ky reagim erdhi ndaj deklaratës së Arifit se pala kosovare kur për asnjë çmim nuk do të jap asnjë metër territorit. Sipas tij Arifi nuk mund t'ia vlerësojmë për diçka që nuk është e tij dhe se asnjë metër katror i Kosovës dhe Metohisë nuk i përket atij por Serbisë. Presidenti është më thënë që ka zhvilluar sot një bisedë telefonike me ndihmën e sekretarit të shtetit të SBA-s për çështje europiane dhe euroaziatike, Wes Mitchell. Me të siç ka thënë, tha që ka biseduar për forcimin e marrëdhënieve bilaterale dhe për fazën e fundit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në një postim në Facebook, presidenti ka bërë mendje se u pajtuan për intensifikimin e dialogut dhe domosdoshmërinë e arritjes së marrëveshjes përfundimtare, ligjërisht obliguese me Serbinë. Kjo pasi sipas dialogut dhe marrëveshja përfundimtare janë mënyra vetme për të hapur rrugë integrimeve euroatlantike për Kosovën dhe për të siguruar paqen dhe stabilitetin afatgjatë në Ballkanin Perëndimor. Derisa tha që po krenohet me mbështetjen Amerikës aleate, atë po e bojkoton opozita kosovare. LDK dhe vetëvendosja e bën sot me dije se nuk do të jenë pjesë e asnjë ekipi dialogu me Serbinë, përderisa i këmbgul që të jetë në krye ose pjesë e tij. Lidhja Demokratike e Kosovës po e kundërshton ofertën e presidentit Hashim Thaçi për të qenë pjesë një ekipi uniteti për dialog me Serbinë. Më shumë se në këtë plan, partia opozitare po ngul këmbë që i pari vendit të mos jetë njeriu që negocion në Bruksel, ani se para dy vitesh e votoi propozitën që ka. Duhet të kemi një platformë të kuvendit që e mandaton qeverinë ose një trup ose çfarë do të thotë, cili do të thotë vullneti i kuvendit për të mandatuar dikë që përfaqëson Kosovën në këtë proces të rëndësishëm, sepse duket, është pse e qartë që nuk ka ky proces i dialogut nuk është teknik, siç ka qenë deri më tash. Pas kësaj i pari deputetëve të LDK siguron se asnjë legjvënës i këtij subjekti s'do e votoj për ujdim finale me Serbinë, të cilën presidenti e ka paralajmëruar se do të shkojë në kuvend për votim pas firmosjes. Askush nuk ka mandat të arrijë marrëveshjen në Bruksel. Në këtë moment që po flasim. Si rezultat, çfarë do marrëveshje që arrihet në Bruksel pa një mandat të kuvendit, nuk është valide edhe nuk mund të sjellet në kuvendin e Kosovës për ratifikim. Si dalje të vetme nga kriza, LDK i shes zgjedhjet e reja. Ndërkohë të hënën pikrisht për çështjen e dialogimit me serbët në Bruksel, thirri konferencë lëvizjeve të vendosje, e cila po ashtu refuzon ftesën për hise në grupin e unitetit. Unë menej që ky proces nuk ka legitimitet. Ky është problemi më i madhi me këtë rrugë dhe drejtim të cilin e ka marrë presidenti Thaçi. Bile ne mendojmë që është edhe shkelje e kushtetutës dhe mendoj që shumë shpejt lëvizjeve vendose do t'ja bëjë një padi presidentit Thaçi për këtë shpërdorimin e politikës të jashtme. Konjuf cafton që urgjentisht parlamenti në krye me Kadri Veselin të aktivizohen. Nëse kuvendi ja vendos këto vija të kuqe, Hashim Thaçit, dhe nëse ja pamundson atij për të shkuar në negociatat e ardhshme, atëherë unë mendoj që krijohet një bazë qëndrueshme që qytetarët e Kosovës të ndiheshin të sigurt. Nga kjo parti opozitare paralajmërojnë edhe protesta si kundërshtim të një marrëveshje finale, Thaçi Vučić, por se VV-ja nuk pret që Lidha Demokratike t'i bashkangjitet në këtë plan. Nuk e di, domethënë ata mduket që demonstratën e fundit e kanë pas bërë në vitin 1993. Kështu që dialogut midis Serbisë dhe Kosovës ju dedikua dhe një libër, atë shkroi Albinot Maloku, derse pagzoi me një paralajmërim të pambaruar vitin tjetër në. Profesori Fadil Maloku, që foli në promovimin e librit, tha se autori jep vlerësimin e tij të drejtë për drejtë për problemet e dialogut mes dy presidentëve të Kosovës dhe Serbisë. Vetë Maloku tha se falenderoj ata që bën të mundur botimin e këtij libri, derisa bëri apel që mos të kesh përdorur në institucionet, por të ndihmohet në të ardhmen e vendit. Duke marrë për bazë se tryezat e partive politike nuk po prodhojnë zgjidhje dhe datë të mundshme për zgjidhjet parakoshme, deputeti i LDK-s Ramiz Kelmendi ka propozuar partisë që ta lëshojë kuvendin nëse emocioni mosbesimi ndaj qeverisë nuk hidhet në renditës. Në një postim në Facebook, Kelmendi ka shkruar se opozita tashmë ka të qartë se nuk e ka panshmërinë e presidentit i cili inicion ngritjen e emocionit nga vetë qeveria, sipas tij ose presidenti duhet të inkurajojë qeverinë për emocion ose LDK ta lërë parlamentin.
Shefi i qeverisë, për të cilin po i këm kërkohet mocion uzotues sot se po ecë në rrugën e trasuar dekada më parë nga delegatët e Kuvendit Kosovës, kështu Ramush Haradinaj tha derisa i priti delegatët që e shpallën deklaratën kushtetuese më 2 korrek 1990. Deputetët e vjetër erdhën në qeverinë e re. Kjo me rastin e ndërimit që shefi aktual i ekzekutivit u bëri të parve, të cilët kishin votuar deklaratën e 2 korrikut 1990. Ramush Haradinaj i tha me rastin e këtij përvjetori se është krenar që po pret ata të cilët janë histori e gjallë e vendit. Ai u dha edhe një lajm të mirë atyre që kanë mbetur të gjallë, duke u thënë se po punohet për një status të veçantë për ta. Ka një iniciativë ligjore, ajo ndodhet tani në parlament, është në fazën e një propozimi, pa koncept dokumenti. Mund të ndodhet që të procedohet më tutje në qanë shpenare. Kryetari atëhershëm i kuvendit Ilaz Ramajli falemderoi kryeministrin për kujdesin e treguar, edhe kur nuk ishte në krye të ekzekutivit, ndërsa pati një këshill për institucionet vendase. Për përmbylljen e raporteve kontratës përfundimtare me Serbinë dhe disa çështje tjera. Unë besoj duke u mbështetur në përvojën e viteve 90-ta edhe sot është i nevojshëm një unifikim absolut i faktorit politik në Kosovë. 114 delegat shqiptar të kuvendit të krajinës patën vendosur me 2 korrik 1990 në oborin e parlamentit të votojnë deklaratën e pavarësisë me të cilën e shpallën Kosovën subjekt të barabartë me republika tjera të ish Jugoslavis. Një grup i delegatëve të vitit 1990 i priti sot dhe krye parlamentari Kadri Veseli, ai u tha delegatëve që votuan deklaratën kushtetuese se akti i tyre madhor i parapriu procesëve të tjera të rëndësishme në vitet në vijim, siç ishte rezistenca paqësorë dhe lufta armatosur e UÇK-s, që kulmoi me shlirimin e Kosovës dhe vite më vonë me shpalljen e pavarësisë. U the si delegacionit të delegatëve Ilaz Ramajli falënderoi Veselin për pritjen tashmë tradicionale për ish ligjvënësit e Kosovës, duke dhënë mesazhin e përkujdesjes dhe vlerësimit të kontributit të brezave për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Këtë ngjarje kujtoi sot dhe presidenti Hashim Thaçi, ai vlerësoi si shpallja deklaratës kushtetuese 2 korrikut 1990 ishte një akt konstitucional për realizimin e aspiratave të popullit tonë për shtetësinë e Kosovës. E sot nuk i shkoi dita mirë kreut të sindikalistëve të arsimit Rahman Jashari. Ai aq shumë u bë nervoz në Komisionin Parlamentar për Arsim, saqë vuri në dyshim edhe ekzistencën e shtetit. Kryetari i Zbashkut u bë nervoz të hënën kur ju tha se mësimdhënësit e viteve të 90-ta po kërkojnë shumë. Ai tha se një vend i cili nuk është në gjendje t'i kompenzojë ata, sipas një projekt ligji të parapar, është jo i plot. Nëse Kosova ka një pikpyetje, mos mi pas 6 milion për ata njerëz që e mbajtën gjallë, edhe shpresën për të ardhmen, edhe mbajtën gjallë alfabetin e shqipes, mos koftë ky shtet hiç. Më tepër se kaq, Jashari kritikoi pushtetin se po e bën më të madhe se sa që është koston e projekt ligjit. Mos thryen shifrat me na krijuan mirësitë e populli se kushtua ka ligji me qindra miliona sepse nuk kushton. Por sipas drejtorit të Departamentit të Pensioneve pranë Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale, Bahri Xhaferi tregoi se ka edhe të lashe tjera në këtë projekt ligj të diskutueshëm. Ushqesimi më i madh duhet na të në për shkallëzimin e viteve 1910 së 1915. Në takimin e së hënës të Komisionit Parlamentar për Arsim, ju kërkua ministrit Shyqry Bytyqi të vi të raportoj këtu, ndërsa unanimisht u votua projekt ligji për Inspektoriatin e Arsimit në Republikën e Kosovës. Për patriotin Bajrush Behrami që kontribuoi në çështjen e Kosovës, u mbajt një mbledhje komemorative. Presidenti Hashim Thaçi ka dërguar familjes së Behramit telegram kushllimi, në të cilin ndër tjera shkruan se Behrami ka dhënë kontribut të çmuar në ndërtimin e jetës institucionale pas luftës. Në emër të institucioneve të Kosovës, zonës kryeministre Enver Hoxha tha se Behrami ishte kontribues i madh për në pavarësinë e vendit. Hoxha kujtoi edhe kontributin e Behramit në formimin e Unikombit dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kryetari i Shoqatës së Veteranëve të UÇK-s Dega Nëpodujev, Fahri Balaj, e kujtoi Behramin duke thënë se ai bën një jetë pa shumë zhurmë, por me shumë punë. Varrimi i Behramit u bë sot në orën 17 në varrezat e qytetit Nëpodujev.
Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës ka hapur ekspozitën Gjergj Kastrioti Skënderbeu në veprat e artistëve europian. Drejtori i Agjencisë së Arkivave të Kosovës Ram Manaj tha se bashkëpunimi me autorin Eshrem Zenelaj ja ka mundësuar Kosovës plotësim në fondeve më të mëdha për Skënderbeun. Autori i ekspozitës Eshrem Zenelaj paraqiti disa nga faktet nga jeta dhe vepra Skënderbeut. Ai tha se Skënderbeu nuk është vetëm emblem kombëtare, por edhe Europës dhe botës. Një ekspozit u hap edhe në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës, aty janë ekspozuar planet, skicat dhe fotografi të objektit karakteristik të këtij institucioni të punuar nga arkitekti kroat. Shumë vite më parë u dizajnua nga arkitekti kroat, por pa kam pasur mundësi të shohim planin e skicuar të Bibliotekës Kombëtare të arkitektit Andrija Mutnjakovic. Pikërisht të hënën, në fillimin e festivalit të arkitekturës u bë hapja ekspozitës, ku paraqiten planet dhe fotografit e këtij objekti. Organizatorët e ekspozitës tregojnë pse vendosen që me objektin e bibliotekës të fillohet festivali i arkitekturës. Me reaktualizu se, më thonë, çështjen e bibliotekës edhe nevojën për konservim. Për këtë objekt, i cili është edhe pjesë e trashëgimisë kulturore, fjalë të mira patën edhe mësafirët. Ky objekt është thesari i Kosovës për shkak se kur e sheh objektin nga jashtë është një pamje interesante e Prishtinës dhe unë jam shumë i lumtur që gjendem këtu. E për dizajnin dhe vlerën e këtij objekti, disa fjali folje edhe drejtori i saj Fazli Gajraku. Unë kam kuptuar, të jemi sinqert, peshën time të përgjegjësisë për këtë objekt shumë më shumë se që kam ditur. Pas një trajnimi dhe prezantimit të planit në Londër, flisnim edhe për objektin e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, si të ishte objekt i vendit tyre për ta ruajtur. Përveç ekspozitës, gjatë festivalit të arkitekturës në Prishtinë, do të mbahen punëtori, debate, si dhe do të prezantohen libra që për tematik kanë arkitekturën. E Ministria e Kulturës, Drenisë dhe Sportit ka lansuar projektin për parandalimin e ekstremizmit të dhunshëm. Në këtë konferencë janë nënshkruar kontratat të cilat do të zbatohen nga 19 organizata juqeveritare. Ministri Kujtim Gashi tha se projektet kanë për qëllim vendisimin e trajnimit kosovar në mënyrë që ata të mos bien prej radikalizmit dhe ekstremizmit. Gashi u ka bërtirë organizatave që të marrin me seriozitet zbatimin e këtyre projekteve. Ministri shtoi se dëshirojnë të eliminojnë këtë dukuri, për të cilën tha se është shqetësuese, derisa u shprehi bindur që tërë energjinë e departamentit për të rinë ta fokusojnë në këtë drejtim. Një grup kriminal është shkatëruar nga policia italiane që merre me trafik e migrantësh dhe trafik armësh. 17 persona janë vënë në pranga në Palermo dhe sipas medjave italiane, organizata kriminale kishte lidhje me Cosa Nostran. Organizata synonte në lehtësimin e emigracionit të palishëm, trafikimit të armave luftarake, riciklim të diamanteve, të arit dhe parave. Personat arrestuar kanë menaxhuar udhëtimin e migrantëve në rrugën ballkanike. Përmes Italisë, dhjetra persona fal këtij grupi kriminal janë përpjekur që të shkojnë në Zvicër dhe në Europën Veriore. Struktura kriminale, e cila përbën nga personat arrestuar në Palermo, ishte aktive edhe në krahinat e Sondrit, në Como, Pordenone dhe Siena, si dhe në Zvicër, Gjermani, Maqedoni e Kosovë. Të pandehurit në rasin syri popullit janë deklaruar pa fashim sanse gjyqësore që është mbajtur në gjykatën themelore në Prishtinë. Akuzuari Sadri Ramabaj tha se është viktimë politikës. Unë jam viktimë persekutimi politik, ndjehemi pafashëm, ka thënë Ramabaja. Në këtë seancë mori pjesë Dazen Vllasi, të cilin tentoi ta vrisë Murat Jashari, njëri nga figurat kryesore të organizatës terroriste Syri Popullit. Sipas akt akuzës së prokurorisë speciale, Sadri Ramabaj, Sabit Berisha, Bexhet Luzha, Ragib Sallova, Halim Halimi, Bajrush Konjushe, Lirie Luzha, Bexhet Topolana, Avni Lumnica dhe Murat Jashari dyshohen se kanë kryer vepra penale, hakmarrje në ndihmë, dhunim, përgatitje veprave terroriste ose veprave penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Kosovës, mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve dhe hakmarrje. E shkom tani në Ferizaj, atje komuna ka në plan që të ndërtoj një nënkalim dhe rreth rrotullim për të bashkuar dy pjesë të qytetit që aktualisht i ndahen e kurudha. Është i vetmi nën kalim që e bashkon Ferizajn, por së shpejti do të ndërtohet edhe një tjetër bashkë me rreth rrotullimin për t'i lidhur dy pjesët e qytetit që ndane kurudha. I pari komunës Agim Aliu pon se projekti është përfunduar me të gjitha detajet.
dhe nga rruga Vëllezërit të Rrëvalla do të kalohet në përmes segmentit Hekurudhor, ku do të përshkohet pastaj rruga Latif Hasani që quhet në Frizer, apo ma konkretisht që do të kaloj ka në nënkalimi aktual ekzistues. Edhe kalon ka xhamia e qytetit, xhamia e madhe e qytetit, ka kisha ortodokse dhe shkon në drejtim të Jezjes. Bashkimin e shtetit po duan që të ndodhë sa më shpejt qytetarët e Ferizajt. Jeshije nuk e ka, që kur duhet me konë, se qyteti jeshije në matë mire ka pa tren me des, pa prumë. Këtë projekt e mirë presin të gjithë qytetarë, sepse gjithë një Ferizaj ka qenë qytetin ndarë. Kryetari Aliu bëri me dije se projekti këto dit do të hidhet në tenderim e punët pritet të nisin ka fundi kësaj vere. Dhash zoti që të përfundojmë sa më shpejt të procedurat e prokurimit, të pas zgjedhet një operator i përgjeshëm dhe serioz, për faktin se është një ndër projektet më të mëdha, kisha me thënë të kësaj natyre edhe në nivel të Republikës të Kosovës. Sipas paralogaritjeve të komunarëve, projekti për bashkimin e shtetit ka një kosto prej 6 milion eurosh. Të flasim tani për një rrugë në Vushtri dhe të mësojmë në kronikën vim se pse po vonon që të ndërtohet. Makineria është në punë ka një muaj e gjysmë. Rruga u gërye e vende edhe umbulua nga Bukoshi e deri në strofës të Vushtrisë. Ku me zhavare, ku me dhe. Por banorët e fshatrave në për të cilat kalon kjo rrugë nuk janë të kënaqur me punën që po bëhet. Se lësë, nuk jenë të qitë asë guas, kurse po jenë të qitë lësë, aje. Si pas tyre, qarkullimi në rrugën 13 km shë që lidhë disa fshatra të Vushtris vështirsohet edhe më shumë kur ka mot e ligë. Këtu i kanë qitë dëfarceva shtu ujë, kur të merë ujtë. Këtu nuk duhe këtë dhejë në që ka dhe kënë vjenë. Ky projekt i Ministrisë e Infrastrukturës nuk ka përparuar as në Prillush, ku u hoq asfalti për të zëvëndsuar me të rion. Në fakt, gjatë gërymjes u bë goxha dëm. Banorët e këtyre metrave që i përkasin komunitetit Rom ankohen se askush nuk mërzitet për tha. Pëshe vetë rëthmija këto të puna lujnë, munën me marë një smujt, kërkur s'po vjen me këtyre. E pa ankesa nuk janë as fëqinjet e tyre serbë. Kemi probleme me baltën kur bie shi, por ne këmësorët shmangim rrugën në problemet të madhe ju del veturave pasi pësojnë dëme teknike. Klan Kosova bisedoj gjatë ditës me drejtorin e urbanizmit në komunën e Vushtris Berat Sadikun, i cili i tha televizionit se projekti është në tërsi i Ministrisë e Infrastrukturës dhe se do të realizohet në një periud dyvjeçare. Ndërkaq zëvendës Ministri i Infrastrukturës Recep Kadriu deklaroj se këto dit ka ngesje për shkak të kushteve atmosferike, por projekti po monitorohet nga organin mbikëqyrës. Agjencia Kosovare Privatizimit sërzyrtarisht ka shpallur shitjen e aseteve të ndërmarrjeve përmes likuidimit numër 39, sipas AKP-s lista të ndërve për privatizim e shitje të aseteve përmban 128 njësi dhe të gjitha këto do të privatizohen përmes metodës së shitjes përmes likuidimit. Dita për dorëzim të ofertave do të jetë data 1 gosht e këtij viti nga ora 10 deri në orën 12, kurse hapja e ofertave do të bëhet po të njëjtën ditë duke filluar nga ora 12:30. Shtetet anëtare të Kombeve të Bashkuara janë pajtuar për zvogëluar buxhetin vjetor për misionet paqëruese. Agjencia AFP ka raportuar se shuma prej 6 miliard e 689 milion është për 122 milion dollar më e vogël se shuma e rekomanduar në fillim dhe rreth 600 milion dollar më e vogël se shuma ndarë vitin e kaluar. OKB-ja ka rreth 100 mijë paqëruese të angazhuar në 14 misione në botë. Buxheti pritet miratohet zyrtarisht nga Asambleja e Përgjithshme më 2 korrik. Shtetet e Bashkuara kanë qenë kontribuesit kryesorë në buxhet në vitit kaluar me 28.5%, Kina më pas e përcjell me 10.3% dhe Japonia me 9.7%. Në muajin mars, ambasadori amerikan në këtë organizatë Nikki Haley ka thënë se Washingtoni është duke planifikuar zvogëlimin e fondit duke u bërë thirrje shtetet e tjera për ndarje të shumave më të mëdha. Edhe një herë përfund ju kujtoj dy nga titujt. 8 pjesëtarë të forcës së sigurisë së Kosovës nga radhët e pakicës serbe kanë ofruar dorëheqje. Kërkesa zyrtare bën në Gjilan, sipas tyre është pasojë e presionit të madh që po bëhet nga Beogradi. 25.000 franga që mblodhën për të paguar dënimin e FIFA-s ndaj lojtarëve Granit Xhaka, Xherdan Shaqiri, Stefan Lichtsteiner u ndanë për bamirësi, ato ju ndanë tre fëmijëve që u nevojitet shërimi e shpendit.
Tonja dhe zotri, për më shumë informacion tashmë keni në portalin klankosova.tv, si të na gjeni në rrjetet sociale. Edicioni radhës që bëhet në orën 23. Faleminderit që zotë Klan Kosovën për të informuar. Shikim këndshëm me programin, vijmë.